Për zgjedhjet e pjesëve me 6 bashki. Partia Demokratike gati për të hyrë në këtë proces zgjedhor? Nuk ka asnjë diskutim që Partia Demokratike është e gatshme, është pothuajse në gjithë kohës ka qenë faza të organizimit edhe të kontaktit në terren për të nxjerrë kandidatët dhe ne do të jemi me gjithë potencialin që ka Partia Demokratike dhe gjithë po themi faktori opozitar i cili tek Partia Demokratike shikon tani më vetëm në shpresë për ndryshim, për të qenë në zgjedhje dhe për të qenë fitues në zgjedhjet e 6 marsit. 6 marsi ishte data e cila u zgjodh. Në 6 mars ne do të jemi në betejë dhe do të fitojmë betejat në bashkitë e dekretuara si datë zgjedhjesh. Ajo që është e rëndësishme që po e shoh tu edhe nga komunikimi i përreshëm me demokratët edhe me drejtuesit e strukturës në KOR, që është që ka një, po themi, rikthim të njerëzve të ishte me luzve, të njerëzve kanë kontribuar në vite nga viti 92 edhe deri, po themi qenë fillesat e saj edhe deri në një periudhë caktuar, të cilët kanë qenë të zhgënjur me Partinë Demokratike, kanë qenë të mërzitur me Partinë Demokratike, kanë qenë të pakënaqur me performancën e Partisë Demokratike, bëshof dhe jam, po themi, i gëzuar, i kënaqur që i shoh në për sallat e mbledhjeve të Partisë Demokratike, ne kemi nisur një proces riorganizimi edhe këtu, ku brenda një periudhe shumë të shkurtër kohore, do të bëjmë të mundur që të rifreskojmë, të rinovojmë, apo të votbesojmë në gjithë seksionet, grupë seksionet, dhe mtejnë në gjithë kryesinë për të ndërtuar një strukturë cila do t'jede aftë të fitoj, ashtu si që kemi modelin fakt, ku në zjedhe 25 prillit në një pjesë të zonave që mbuloja të kishim një rezultat nga më të mirët që Partia Demokratike ka pasur në këto 30 vitet të eksistencës e saj. Shof edhe një element tjetër që duhet ndaj me publikun, jo vetëm me demokratët e Korçës, por me gjithë Shqipërinë, ne jemi në pozitat që kemi qenë, si gle Partisë Demokratike është po këtu, nuk duhet që të shpërdorojnë, po themi, asë një investim të tyrin demokratët për të quar një parti të re, cilë është një PDR tjetër, Partia Demokratike e rithemeluar, apo qëfar do lojë emërtimi tjetër qoftë, kontributet e tyre duhet i kenë Partinë Demokratike, besoj që gjithse cili e shikon që, keq më vjen fakta them, po që gënje e të rëndë shumë nga ana e foltorës, a e dhe një datë 11 se do rëzojmë këte, a e dhe një datë 18 se do ndodhë kjo, a e dhe një datë 5 se do ndodhë ajo, datë 8 është dita finale, sot jemi në datën 20, apo ja, dhe asë një gjenë nuk ndodhë nga këto, sepse nuk mundet dhe asë nuk duhet të ndodhë, por dhe asë nuk ndodhë që një parti politike ku shdoj qoftë merët pengë për të kryuar ushtarë në luftën me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Zotë Selen, ju po thoni se në zgjedhjet e 6 marsit do të shkoni të bashkuar? Unë po të them që Partia Demokratike e Shqipërisë do të jetë e bashkuar nëse ka kandidat si në çdo palizjet e tjera të cilët dalin të pavarur, dalin nga partit tjera politike, kjo është në të drejtë në tyre si pas ligjit. Partia Demokratike e Shqipërisë ka një kandidat në zgjedhjet e 6 marsit që do të regjistrohet zyrtarisht Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe do të jetë garuesi i Partisë Demokratike në këto zgjedhje. Nëse nga ana tjetër edhe Sari Berisha paraqitet këto 6 bashki kandidatë të vetë, çfarë do të thotë? Unë nuk di që regjistrohesh në mënyrë institucionale me fjalë, nuk ka një parti politike. Nuk ka dhe që i një një parti të re. Nuk ka një parti politike, nuk ka mundësi për të krijuar një parti të re politike, por ne jemi të gatshëm të përballemi me të gjithë faktorët e këqij të tranzicionit. Ato që nuk është bërë për 30 vite, po që është bërë keq për 30 vite, nuk mund të ta zhvëjnë ata që janë, po themi, përgjegjësit kryesor të bërjes së keq të gjithë elementëve në 30 vite. Jo, nuk më bëri përshtypje, po në fakt është e vërtet, pavarësisht se është e dhimbshme që mbas 30 vitesh dilet edhe thuhet në Partinë Demokratike nga
Sali Berisha që unë do zgjidh çështjen e pronarëve të lidhshëm apo ish pronarëve të përndjekurve të tjerë etj, ndërkohë që në 30 vite nuk është bërë asgjë. Dhe këtë po them vetëm për dy prej po i quaj palcave të Partisë Demokratike që janë mbështetësit kryesor të Partisë Demokratike në vite, të cilët nuk janë kujdesur. Por kështu është e njëjta histori në të gjithë elementet e tjerë. Ka ardhur koha që në politikë të votë besojnë njerëz mbi bazë të merites, mbi bazë të votës dhe jo mbi bazë të mashtrimeve, të jo performancës, të lidhjeve nepotike, të gjithë elementeve që Partia Demokratike për fat të keq e kanë bërë që të mos jetë në performancën e durë dhe të mos jetë fituese edhe në zgjedhjet e fundit. Zoti Salendi, a ka shpresë për qenë bashkë në këto zgjedhje? Kur them bashkë, të gjithë bashkë. Shpresë ka për të fituar zgjedhjet dhe ne do të fitojmë zgjedhjet. Nuk mundet që Partia Demokratike të bëhet ashtu siç thuhet edhe në këto anë që të digjet edhe i njohme me të thatin. Apo i thatin me të njohme si doni jo. Në Partinë Demokratike do të rrinë dhe është një bashkim rreth vlerave dhe vlerat kryesore që Partia Demokratike përfaqëson janë vlerat euroatlantike, vlerat perëndimore, vlerat të lirisë, vlerat të demokracisë, vlerat të cilat janë sakrifikuar dhe kanë sakrifikuar qindra mijë njerëz në burgje, duke u vrarë, duke u përplasur me regjimin për të fituar të drejtat dhe liri politike dhe për të bërë Shqipërinë si Evropa. Ne nuk mund të kthehemi pas dhe nuk mundet që të bashkohemi me antivlerat. Jo gjithçka bëhet për pushtet, nuk vritet për pushtet, nuk vidhet për pushtet, nuk sakrifikohen njerëzit që punojnë për Partinë Demokratike për pushtet, nuk sakrifikohen të gjithë militantët apo edhe mbështetësit e Partisë Demokratike për interesa personale, nuk sakrifikohen demokratët dhe qytetarët që votojnë për të pasuruar një grua njerëzish, kështu që jo gjithçka futet tek fjala bashkim, bashkim rreth vlerave po, bashkim rreth parimeve po, bashkim rreth njerëzve të cilët konkurrojnë mbi bazën e disa kritereve të performancës po. Kështu që këto kemi nisur edhe sot, kështu do të vazhdojmë me garën që sot e kemi nisur në degën e Korçës, nëse do të vazhdojmë me takimet në Pogradec, Devoll dhe në degën e Maligjit, dhe do të vazhdojmë kështu në çdo lagje, në çdo grup seksion të Partisë Demokratike dhe në çdo deg për të bërë mundur që Partia Demokratike t'u qaset qytetarëve mbi bazën e pëlqyeshmërisë që kanë drejtuesit e saj në bazë dhe jo mbi bazën e imponimeve të forcuara për të përfaqësuar interesa okulte politike të një grupi të ngushtë njerëzish. Zotë Selendi, a keni forcë të shkojnë ato pamjet të datës 8 janar? Që nëse po si një? I turpruar. E kam thënë atë ditë, ka qenë ngjarja 8 janarit, ka qenë një ngjarje turpshme për cilin do që i ka parë ato. Ne që kemi qenë brenda, unë kam qenë brenda atë ditë. Dhe ka qenë një situatë, të thuash për te të zakonshme, se dhe për te gjdo imaginate njërzore, ku njërës që kam punuar për Sali Berishën, gjenden në sulmin e disa njërzve të nëzitur për ti, që kryesisht ata që sulmonin nuk përfajsojnë asë një gjë që ka të bëjë me vlerat që përfesion Partia Demokratike, njerëz të nxitur për të treguar nuk e di se çfarë. Kush shyn në shtëpi dhe dhunon shtëpinë vet, se unë nuk e kuptoj dot. Kush ka një simbol dhe prek simbolin? Nuk ndodh kurrë që nëse e do një simbol, nëse e do, po themi, flamurin kombëtar të godasësh, nëse e do flamurin e një partie politike dhe je tifoz i saj, je përkrahas i saj, të vendosësh të godasësh simbolin e saj, pavarësisht se kush është brenda, pavarësisht mos dakordësive që mund të ketë, politika nuk zgjidhet as me luftë, as me pushkë, as me duele se kush mbetet gjallë, po zgjidhet me forcën e argumentet, me diskutim, dhe këtë përpjekje do ta bëjmë edhe këtu ku unë kam një përgjegjësi të caktuar politike që me gjithë secilin do të ulem, edhe me ata që janë dhe që mendojnë ndryshe, por që duan të kontribuojnë për Partinë Demokratike, edhe me ata që me të drejtë mund të jenë mërzitur me vendimet e leadershipit të Partisë Demokratike, po kurrësi këto nuk zgjidhen as me muskuj, as me forcë, as me armë, as me tokmak apo kokdashi, as me thika, as me gur, as me hunj, as me zjarre, me asnjë lloj forme të cilat janë mjete dhe element parapolitik, të cilët besoj në 350 vitet e fundit janë lënë pas në botën e qytetëruar. Kështu që faleminderit juve, kënaqësi.